Kujna po i thojmë politikan. Politikan qëtyne deputetëve. Sot që shumë po e votojnë një kuvend, një kryesi të kuvendit dhe një qeveri. Qëta deputet? Qëta deputet që u bën deputet me votat e vjedhura të kolegëve të tyre partijak. Qëta janë deputet? Hajna, të poshtër, pa kokër yndyre, pa kokër etike. Kurfar etike? Se hajni kur zinët në hajni në flagrancë, ai nënshtrohet. Ai nënshtrohet, po, valla, mëzënët. Këta me mburrje vazhdojnë. Më thonë, kokër etike edhe morali. Përfaqësues të kujt tont. Kush? Hajnat. Hajna. Hajna. Nuk ka ndryshe këta emën, nuk kanë tjetër. Këta me pas pak moral edhe etik. Për 20 e kusur seanca që i kanë mbajt dhe me ditjet e mara edhe rrogat e mara mujore do të duhej t'i kthenin se nuk kanë bo punë. Çfa ata paguhen për punë, për punën e kryer në kuvend. Ata nuk paguhen për mos kryerjen e punëve në kuvend.